Spari ne duhet flasim për prokurorin, edhe duhet ta dim se çfarë detyrash dhe tagrash ka prokuroria e posaçme. Nuk mund flasim prokurorin pa e ditur se çfarë është dhe çfarë tagrash ka. Së pari, zoti Dumani nuk ka kërkuar mandat 9 vjet për veten e tij, sepse mandati i zotit Dumani është 3 vjeçar. Dakor, për reformën drejtësi jo. Një sekond. Meqë po mos po mciton gabim, nuk e thash për këtë. Një sekond. Dakor, dakor. Ta shpjegoj. Për informim. Po po, dakor. Mandati i zotit Dumani është 3 vjeçar. Reforma ndërtesi dhe SPAK-u nuk ka mandat. Po ndrit, ta bëj sqarim dhe unë se mos është marr nga teleshikuesit që është ka kërkuar për veten. Jo, ka kërkuar për institucionin. Po, nuk ke nevojë më ndërhysh se. Jo, po duhet bëj sqarim lidhje me situatën që është. Po, zaroj unë atë që do të thuash, pa problem. SPAK-u nuk ka mandat. Është organ i përhershëm kushtetues. Zoti Dumani nuk ka kërkuar mandat 9 vjeçar sepse mandati i zotit Dumani është 3 vjeçar. Mandati 9 vjeçar është mandati i prokurorëve. Dhe zoti Dumani nuk ka dalë në media për të bërë PR publik, por ka qenë tek Këshilli. Po, Këshilli i lartë i prokurorisë. Atëherë, nuk është nevojë apo dëshirë apo tentative zoti Dumani për sensacion mediatik, por e ka me detyrim sipas ligjit për SPAK-un për të deponuar në Këshillin e lartë të prokurorisë. Po. Pra nuk është fare kjo ideja që po ju bën shantazh politikanëve. Dhe ja, një minutë, se ti nuk dhe argument për këtë. Si argument për çfarë? Nuk ishte argument ky që nuk po, pse nuk po i bën shantazh? Kush do ja miratoj zgjatjen e mandatit? Kujt? E miraton vetë. Kush do ja miratoj? Jo, jo, e miraton parlamenti. Cili parlament e miraton zgjatjen e mandatit? Po, e miraton politika, le të themi, politika. Kush ta thatë që politika e miraton zgjatjen e mandatit të SPAK-ut? Një sekond. Ku shkruhet që po tashi, tashi Ojndrit, unë me ekspert kam folur dhe ekspert që më kanë thënë mirë mas qartësoj si pas. E para, nuk ka mandat të SPAK-ut. Njëherë më zëtrim se më kryet dhe më duhet më lejosh. SPAK-u është prokurori e përhershme në pozicionin kushtetues. Nuk ka mandat SPAK-u. E përhershme. E përhershme është. Nuk është speciale me mandat. Është speciale në kuptimin e veprave që heton. Pra do të jetë në prokurori të përgjithshme, është e përgjithshme, nuk thehet e përgjithshme sepse e përgjithshme është tjetër në kushtetut. Nuk është një prokurori speciale në kuptimin e kohës, është speciale në kuptimin e veprave. E masave që merr. Okej. Të veprave për zyrtarët e lartë dhe për krimin organizuar. Pra SPAK-u është prokurori e përhershme me ligjin e vet organik. Zoti Dumani ka kërkuar zgjatjen e mandatit për disa prokurorë. Zoti Dumani nuk ka kërkuar zgjatjen e mandatit për prokuror specifikisht. Ka thënë që do të ishte mirë që të merrnin dhe t'ju besohej edhe një herë një mandat. Dhe këtë për ata që kanë dëshirë, po, po. Dhe këtë e ka thënë në Këshillin e lartë të prokurorisë. Nuk e ka thënë parlamentit. Çemirë sjell kjo për shkakun zgjatjen e mandatit? Sepse prokurorët nëse zgjasin mandatin krijojnë dhe përvojë në strukturat e posaçme, trajnohen si në FBI dhe në organet tjera rajonale dhe europiane dhe janë, si thua, oficer dhe agent me përvoj. Dakor, po pse s'ka qenë parashikuar kjo dhe është dashur tani ta kërkojë? Po parashikuar, nuk ka lidhje kjo. Nuk ndikon kjo nivelin e korrupsionit për shkakun? Niveli i korrupsionit nuk paragjykohet, niveli i korrupsionit kapet. Më lejo të informoj. SPAK-u ka detyrim për të përgjuar veten e vet. Është në përgjim. Pra vetë struktura e SPAK-ut në kuadër të masave kundër korrupsionit në SPAK përgjohet. Të gjithë prokurorët e SPAK-ut janë në përgjimse dhe marrin 80% pagës për këtë lëshim privatësie. Pra ka mekanizma të cilat luftojnë korrupsionin edhe në vetë SPAK. Të gjitha mjetet e komunikimit dhe gjitha takimet ju faktohen dhe janë të detyruar të justifikojnë, për ndryshe shkarkohen nga detyra. Pra nuk është një strukturë e pafre SPAK-u dhe mandati nuk parashikohet paraprakisht në ligj. Mandati është i rinovueshëm si dhe për presidentin edhe për prokurorët, sepse nëse do të ishte ashtu, do ta kishte mandatin 18 vjet. Nëse ja parashikon në po pra, i rinovueshëm, dakor. Pra, e ka të rinovueshëm nëse ka dëshirë. Po pse e kërkoi pikërisht tani është pyetja? Nuk e kërkoi, se për disa prokurorë, jo për veten, ëh. Po. Nuk e kërkoi, lutem. Tha që do ishte mirë nëse disave të cilët kanë përsipër çështje dhe kanë përsipër çështje dhe kanë arritur të krijojnë një përvojë dhe një eksperiencë në prokurorinë speciale, t'ju jepet mundësia për qenë përsëri aty. Zoti Kraja ka kërkuar mandat të 2-3 vjeçar dhe nuk i është dhënë. Nuk është domosdoshmërisht që ti kërkon rinovim të një mandati dhe t'i jepet, sepse organet kontrolluese të SPAK-ut do ta vlerësojnë punën e secilit prokuror.
Dhe ata mund ta kërkojnë të gjithë një mandat të dytë 9 vjeçar, por nuk i jepet. Si e vlerëson deklaratën për policinë e shtetit? Deklarata për policinë e shtetit nuk është as dekonspirim dhe as shantazh ndaj askujt. Zoti Dumani ka folur për fakte publike, të cilat kanë dalë para se të bëhet deklarata e Zotit Dumani, dhe nuk është deklaratë bërë me qëllim për t'ia servuar Altin Dumani prokurorit po opinionit publik si prokuror, por është në kuadër të pyetjeve për vështirësitë e punës. Dhe në qoftë se do ta dëgjoni fjalin, aty thuhet që ne preferojmë të bashkëpunojmë me Byron Kombëtare të Hetimit. Byroja Kombëtare e Hetimit ka 30 hetues të trajnuar në Shtetet e Bashkuara, në strukturat e FBI-s, është organ i ri i cili po trajnohet dhe po trajtohet edhe financiarisht edhe nga ana e aftësisë hetuese, dhe është organi i posaçëm në ligjin e SPAK-ut, me cilin ta bashkëpunojnë. Është policia e SPAK-ut. Byroja Kombëtare e Hetimit është policia e SPAK-ut, pra SPAK-u ka policinë vet. Nuk është një akuzë e Zotit Dumani për policinë e shtetit në mënyrë ekskluzive, nuk është ekskluzive, por është përgjigje. Po akuzë, është përgjigje. Okay, po mirë, përgjigje, po që është akuzë. Po mirë. Është përgjigje ndaj diskutimit dhe nuk është akuzë në kuptimin e dekonspirimit. Dakor, është dakor. Fakt publik. Pra kemi fakte publike në SKJCC dhe në hetime të tjera, ku të kanë dalë që oficerët e policisë janë të përfshirë duke ndihmuar krimin organizuar në oficer, nivele shumë të larta të policisë. Pra nivele shumë të larta, nëse Zoti Dumani i thotë duhet ta dëgjojmë se çfarë thot. Thot që gjatë hetimeve tona, do të thot kur thot gjatë hetimeve tona. Na ka rezultuar që. Po pra, kur thot mlejmë një sekond. Jo, po se duhet t'i kaloj rejt. Kur thot gjatë hetimeve tona, do thot që ka në dosje, nuk i shpik. I ka në dosje të timore, nuk i shpik. Dhe ideja që... Dakor, po pse duhet ishin bërë me... Zoti Softa tha, pse duhet ishin bërë këto deklarata... Nuk ishin deklarata për opinionin publik. Një herë lutem, ishte mbledhja me dyert hapura për publikun. Po pse duhet ishin bërë këto në këtë? Pse duhet ishin bërë në mënyrë të hapur? Po. Për transparencë ndaj publikut, sepse njerëzit krijojnë opinione në qoftë se ti do të rish sekret dhe s'do të komunikosh kurrë. Dakor, luftën kundër mafjes e bën për opinionin publik? Jo, këtu kemi ardhur në një situatë tjetër. Në momentin që policia është inkriminuar, tregon që kemi një sistem mafios. Zoti Dumani nuk ka dhënë sekrete hetimore në publik. Sepse do t'jap sekrete hetimore. Ata që din se për kë bëhet fjalë, për veten e tyre din të reagojnë. Ajo ishte deklaratë në parim, që ka brenda instancave të policisë, policia e shtetit Shqipërisë ka 11,000 efektiv. Po. Pra 11,000 efektiv është në parim. Skartoj. Nuk mund të skartosh. Nga majore po. Për skartoj. Njerëzit kapen, nuk skartohet ashtu policia. Instancët e larta, po tani mos na ec, nuk skartojnë policia rast pas rasti. Po pra, ata kapen nëpërmjet hetimeve rast pas rasti. Rasti Vis Martinaj zotëri, çfarë tregon? Policët kapen rast pas rasti, nuk mund të skartojnë. Çfarë tregon rasti Vis Martinaj? Shikoj shpend, Edi Rama në 2013 kur erdhi në pushtet dhe para se të vinte në pushtet, thotë unë do të shkrij policinë e shtetit sepse është organizatë korruptuar. Po. Parimisht nuk vlen dhe nuk mund të vlej. Ti nuk mund të shkrish një organizatë. Ti thua, unë do të forcoj mjetet e hetimit për të hetuar të gjithë të korruptuarit brenda organizatës. Sepse organizata në vetë nuk ta gjejmë edhe rein tani sepse do dalim nga çështja tjetër. Besoj që i ezauruam në shpend. Shikoni, teknikisht unë gjykoj që Dumani është shumë i qartë në atë çfarë kërkon dhe kërkon fuqizimin në SPAK-u si strukturë duke pasur parasysh edhe rezultatet derisa kohët SPAK-ut kanë qenë më tepër në disa. Jo ashtu si shpritej nga opinioni publik. Dakor. Problemi është se bie dakord tek shpendi, tek ajo çka cilësojnë në fillim, domethënë që edhe shqiptarët vetë nuk janë të kënaqur vetëm me arrestimin në momentin që tjerët kanë vjedhur para pafund. Duan paratë shqiptarët në funditës. Ato që është abuzuar, nuk është arreston shok njëri pas burgut. Ore legët që u bën me këta. Alda Klosi voti 5,000 euro dhe tani. Po pastaj jam dakord. Një sekond, Alda Klosi nuk është përgjegjësi e Altin Dumanit, është përgjegjësi e gjykatës. Pra nuk ka lidhje me Altin Dumanin. Altin Dumani ka çuar dosjen ta zë, është çështje gjykatës. Dakor, çështje se si ka ecur. Nuk kisha çështje. Kisha çështje të rrimte Dumani. Trembe Dumani, do të Dumani dhe deklarata për policinë, dhe është korrekte të ta ekspozosh policinë në këto. Domthonë se këtë ky shqetësimi që ngritet dhe Zoti Softa. Për mua ka bër pak.
Policia shqiptare në 32 vite që kemi parë, neve gjithmonë ka qenë penge oficeve politikane. Po nuk e dum për deklaratën, e dum për akte. O, tani, prej, tashi ke deklaratën tani. Tani kërkon, po e këtë gjë po kërkon, edhe këtë gjë po e thot. E këtë gjë po thot policia, por ne dim që policia është e korruptuar. Tani mos flasim kot. Po ti di. Gjithë din këto, ne e shikojmë për ditë kur jemi në trafik, ndalon një polic kot me manej lek, me rrush vet në një gjë. Po jo gjithë. Ose më sakt, po jo gjithë, ose më sakt, ose më sakt, po jo gjithë. Tani mos ta bëjmë. Flasim neve, neve referojmë vetëm atyre negative që ne referojmë faktet tani që më lart ta bëjë por ne ncëron kur tani e bur. Po bëj sakt. Ore dhe po. Ke argumentin poshtë. Ke pasur. Ke pasur ministrin e drejtësisë Ulsi Majën atëre për ta emëruar tjetrin nga drejtori i policisë, nga ndrimi i qarkut në qarkut, sa vota më sjell, doli me autoprojime të gjitha me radhë. Kjo që dihet që policia shqiptare gjatë gjithë viteve është konstatuar në këtë lloj mënyre. Por ne do kemi parasysh këtë tjetrën, sepse Fred Domani, sepse kjo gjë spaku në këtë lloj rasti është i produkti SBA-s dhe BE-s, nuk kanë lidhje këta. Këta thjesht duan ta sulmojnë spakun ku ta gjejnë sa më vulnerabël që është sulën spakut. Gjithë 140 deputetët që kemi neve aty, jo ndoshta të gjithë ata, po i pjesë e madhe atyre kanë frikë spakun, sepse nuk e dihet kur mund të shkojë hetimi spakut. Dhe duke qenë se din që spaku ka bekimin e fuqive të mëdha, kanë të pamundur dhe gjen mënyra se ta sulmojnë. Prandaj nga njëra anë e justifikoj edhe këtë anën tjetër të Dumanit që kërkon një zgjatje të mandateve të këtyre të prokurorëve dhe të instancave të tjera të spakut, ose që vendos shpresat të BKH-ja si një polici tjetër e cila është më pak e kapur sa policia e shtetit. Pikërisht për këtë gjë sepse intereson në fund të ditës se ne jemi një shtet, tani duhet parë dhe konteksti i shtetit shqiptar ku jemi dhe kulturës që kemi ne si popull. Ne nuk i duam ndryshimet. Ne jemi në një moment ku në 32 vite krimi në Shqipëri është institucionalizuar. Pra është normale të vjedhësh diçka. Është normale të zgjatësh dorën te buxheti i shtetit, bësh një gjë të vogël. Ndërkohë spaku është bërë pikërisht për këtë lloj ideje, për të thënë jo, boll më me këtë punë. Prandaj, sado të vogla të jenë, që unë akoma nuk jam i kënaqur nga ndërhyrjet që ka bërë spaku deri më sot, po prap jo, unë e quaj diçka më shumë nga ajo çfarë është bërë. Ka bërë një ndërhyrje në fakt që ka prodhuar këtë realitet që shikojmë. Insertit numër 6, lutem. Atëherë mos reagoni, vazhdoni dhe kjo do të jetë modeli që do të predominoj, por unë jam e bindur që do të jetë e kundërta dhe që ashtu sikurse këta njerëz sot janë ngritur, kanë lënë punën e tyre dhe kanë ardhur për të reaguar kundër kësaj vjedhje, shumë të tjerë do t'i bashkohen kësaj kauze. Nuk do ta shpëtojnë këta që nxori nën lizën në rrugë. Këta vagabond që nuk pranon njerëzit me aftësi të kufizuara që të hynë seli për të marrë të drejtat e tyre. Këtë që ditë bëj vetëm kaseta fake edhe i shpëndan si kur punon në Tiranë ndërkohë që mbledh në tërbotën. Këtë shpiksin e 1 milion pembe që nuk e ekzistojnë. Ato prangat që nuk avë spaku i cili komando ka gjukatat, i cili ka qëllim azhësimin opozitës, i cili ka të merë nga fjala e Sali Berishës. Ej, pra, SPAK ka prodhuar pikërisht këtë që është pasmeje. Do më thënë, ka goditur, ka bërë një goditje, le të themi, në nivellet më të larta në bashkinë e Tiranës, është prodhuar pikërisht ky reagim politik që sapo pam. Pra, ka arritur deri diku, do më thënë, që të prodhoj. Por Zoti Metaj... Po ka vetë bukur atë.